qëndrojmë ku jemi. Vazhdojmë njerë të kamera dhe lagjet, shikojmë që apo ndosë të e vërdal. Vazhdojmë. Qa bëni vla? Mirë. E? Nxire. Po pi një duazë, disa i stresuar jam o për zotin. Qa hall i kem, ala? Qa probleme ke? Vete probleme, ala? Oj, mua më vjen kej se vite ju vetëm për halle, po më ka ndodhur një e pa bërë, vla. Qa të ndodhi, maman? Vla, jam, ju e di, unë jam tiran si vjetër, vla. Po, i 2000-shit. Jam tiran si 2001-shit, e kupton, vla? Po, bra, po, ka, i son 22 vjetë, po. E, 22 vjetë, unë jam uhy, e kupton, gjyshin me vojo kushin kam pirë kafe bashkë. Bravo, din ke problemi. Edhe, atere, vla, jot, do blia një shpi, e kupton, di? Kur kone vojo kushit? E, jo, në 2002-shin, o, vla. Në 2002-shin do blia shpi, vla, edhe gjitha një palat që ishte në grop, e kupton, sa po hape gropa. Po, e gjitha hape, thëmi. Mu këtu të pazariri. Vata, vla, jot, ores, dua një 2 plus kishisha edhe një parkimi, thashu, sa bëjnë. O, me lek ndor, e? Me lek, ore, isha, e cisha atere, vla, jot, da. Më stu që ke pas sel. Ore, Regina, u bobe. I thash vaj ati. Benzo dhe vjetët bukur. A, Benzo. Benzo, Benzo, po merë veshti, gjo. Smarë veshë, vla, golf kamut. Këtë Citroën ka pasur maksimumi, di gjo, vla. I thash unë ati, sa lek bëni, thash një 2 plus një dhe një post parkimi dua, vla, në garasht. Sa lek bënda të? 28 milion lek, më thaj, mua. Vjetra, re, të vjetra? 28 milion, vla, se atyre me 6500 lek a qenë metri katrore, kupton? 6500 e kape? Po, ore, ishte këshu, flako. I dhash lekët, vla, edhe do prisja unë të bëj. Po. Prit e s'ka unë. Kaluan 2 vjetë, vdiq pronari, ja kaloj gruas. Qa thua? Gruaja kishte ca probleme me ligjin, ja kaloj kushuririt. Kushuriri, ja kaloj kushuririt së parë. Jo probleme me lejë, mbaroj si vjetë palati, e kupton di? 2024? Ore, 20 vjetë, vla. A, para në viti, më mirë, si vjetë këtë vitë. Si vjetë këtë vitë? 2023. Je mirë me geografi, në bobe? Ja, i vitë para, unë. Edhe 2024. Edhe, vete, vla. A, da i mojë shpinë, a, i dekëzohë shpinë e re. E, i lumë të vla, i do marë shpinë, e kupton? U futa brënda, po më thaj mua. Thashun kam paguar i thashun për një 2 plus ishe dhe një post parkimi. Si e ke emrin më tha mua i, Aulon Ismaili i thashun. E pa ati a i këshu, po thaj, i kemi qersat këtu. E miri thashun ti marë, po jo tha duhet të shtosh ca lekt më tha mua. Si do shtosh, ka bërë këshu punime, dyër, dritare. Po jo mo jo, po ka ndërruar qik qmimi, tha i dhe do shtosh një ca lekt, duhet mjavish dhe i 500 që më tha mua. Si 500, 500.000 lek ma? Zona dha i portofolin bra 500.000 lek, ja dhashe, kupton ti? Mi plasi nga fityra i mua, bëk, që ke këto më thaj, që ke mu e thashu? Duhet 500.000 euro më tha muaj. Share? Që a thua më, budalaj? Jo, mire ka se janë rritu shpime të bura. Dhashu, që ne 500.000 euro? E, ka blera tere, që lidhje ka? E, po jo thaj se ka rënd euro, se do paguaj e 600. A, për daj 500. 500.000 euro, bo ngjela, unë e si, unë e ka marrë me 6500. Ka vajt me 6750 euro, thaj, me drigatrot. Po pra, se dhe këtë parë, ti ke pasariri e gjetë e përri dhe? Ore, po ishte me, ore ishte mire dhe, vajt e thash, ore, po si i bëjt, dashi. Më tha muaj, ore, ti thua e shqyqy që unë dërtuas dhe kështë ngjel pashpim, tha mua. Po, pashpim jam i dashu, që? Po të mbëte mund, dashu? Jo, mund t'i esh me shpi e burje, 500.000 euro, e ke shpi. Po, fix. Po, si ishte ndërtuar fares, do, edhe 500.000 euro. Po, se ti edhe Tiron, si ju kene dhe prona këni. Po, si. Të keqe e mlaj, i thashu, këti gjë 500.000 euro, laj, nuk më duhet gjë dhe ikë në gjukat. Po, mire, shiko, ti po qanë halit e ne që jemi me qera këtu një, së po mërë veshën. Po, më bata 22 vjetë me qera, e kësha bërë të rejra të shpitë mua. Ne kemi pa dhe gjyshrit me qera, pa i kam nga në ratë, pa zotit. Po, e forta më tha drejtohu në gjukat, ase e zhjith me gjukatën, më futën dhe brënda një dy ditë, se kisha mund të shkaktoj e shirë, di unë që më thanë ati, ola. Në komisariat me pak. Komisariat o brënda 2 ditë vaj. A, për shërë rotetativ. Po, mire, bërë, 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 të pakten e ke një shpia. Ne, a, e të fut kokën. Pakten, ti ke shpi, të pakten. Po, ne 30.000 euro i kemi dhënë, që të themu, në qëra për 2 vjetë. Vaj, kam besim që ato 500.000 euro brënda një 2 jetë është i bëj, i bëj. E, po, mi, hajtë, bëj. Bëj, hajtë, sukcese. Po, jo, më lasë ka.